Babai gazetare Sunile Meco ka ndëruar jetën e ndjeshme. Meco nuk mundi të ishte pranishme në spektaklin e Ferma VIP dhe lajmin e trishte ka bërë të ditur moderatorja Fjolar Baprani, e cila gjatë dhënjes së lajmit të shpërdotur. Ajo ka humbur babain e saj dhe për shkak të kësaj fatkeqësie, ajo e ka pasur të pamundur të jetë pranishme. Thamotej Fjoralba, përmes një postimi në rrjetet sociale, Sunile shkruan se Tomor Meco u shua butë paisht pas disa javësh të vështira. Presin të afër miqtë të shtrenjtë që duan të ndajnë ndihmën me familjen tonë. Megjithëse shumë janë larg në vendet ku jetojnë e punojnë, pritja bëhet në memorialin Homia, pranë spitalit pediatrik, duke nisur nga ora 21. Ceremonia funerale do të bëhet më 16 prill në orën 15:30, duke u nisur nga memorial Homia. Për në varrezë të dëshares, gjithashtu një figurë tepër e njohur e ekranit, moderatorja Fjoralba Ponari, ka humbur nënën e saj pak muaj më parë. Nëna e moderatorës u nda nga jeta pasi vuante nga një sëmundje rënd, e këtë periudhë të vështirë Fjoralba e ka kaluar në privatësi me familjarët e saj. Është një dhimbje që nuk dua të flas, do ta mbaj për vete, por dua të vazhdoj të ecë përpara. Ta moderatorja e përlodhur pak më pas se ftuar në goca dhe gra,